do të filloj të recitoj një poezi të një autori që përmbarësisht se tani shpejt ka ikur nga ne, ai ndodhet midis nesh, Dritroa Golli. Po, devoll, i tillë qen kam unë, pas ka marë baltën tënde arave, në i trajs të leshin në gunë, për t'ja sjellë lidhje së shkrimtarve. Nuk e di se ç'dreq poet më beri balta jote, bari yt i dendur, unë jam një plis yt i terë dhe një copë shkempi pa gdendur. Dhe ky plis, nga era ishte i fortë, shkoi në Evropë, brodhi në Azi, por kudo nga flokët gjenë thonjtë, mbeti devolli. Dashuria ime nuk është pozë, pozë e poetëve lirik, që këndoi në ndjelli rozë buzulumit, rozës si me frikë. Unë nuk ky, në tufën e poetëve që mërzejnë aq shumë me dashurinë. Dashurinë e dua të shëndetshme, femrën e shëndetshme krahmeje, që pështet në gjoksin tim të lesh të kryet, edhe ndjenë rahjet në përdeje. Ndaj kam qef, të shtërmëroj të rinjt, nga rakije fort në filxhan, valen të bej tëm me devollinjt, të më zërko kanë të vanë, të ullëm e të marë një spec të fort, spec që sy të lot të kujtë të nxjerrin, kur me zeja sofrën mbush në odë, ku të dera dashi pre të therin. Nda i dua dasma dhe aret ku bjerë mollë dhe lakron, ku nga valet vashat gjinjët ngrejn, ku nga kembët plur del në oborë. Tani, sot i bëjë Adit, do të bëjë dhe një poezi tjetër, që jam i bindur, as kujtë ndoshta nuk i ka renë mundësia për të lexuar. Është poezi e Fanolit. Dale moj, se kam një fjalë, se më shkojnë në djersët valë, dale moj, se s'jam më djalë, dhe më sejtë se ndotë, dale moj se më kapite, më këpullte, më cfilite, prite moj arshikun prite, që të vjenë me notë. E arriva dhe ja thash, as një gur pa tundur slash, edhe në gjunja zi qirash, që mundova kotë, api gojen dhe vajtova, që në kam plakur e kuptova, me erdi keq, por se më hova, syri mu përlot, dhe nga jeta u mërzita, edhe nga lumi u vërvita, që të vdes, se u korita 2-3 erë sot. Po ti zot, më ngushëllove, mbas një tjetre më lëshove, edhe nga mbytja më shpëtove, lavdi pa qo zot, po dale moj, se kam një fjalë, se më shkoj në djersët valë, dale moj, se jam i qalë, dhe më sejtë se i dotë. Kam dhe një të vogël. Ma thua e po. Kam dhe një të vogël nga poeti shumë i mirë Lazgusht Poradeci. Që si mund të mungon të Lazgusht Poradeci? Po Lazgusht jashtë i ynja edhe e kemi tonin. Me lakrore, me verë. E mora shoqezën për kra, e nisëm rrugën ca nga ca, si kur në ndilë të larkë diçka. Pazuri dita përndoj, pazuri nata nëmbulloj,
pazura, shoqen ta pushtoj. Përse buqet, liqer i qet, liqer t'i thua ndaj buqet, qfar pe, liqer mbi zaltë shkret. Edhe qastin, kur e s'jel ndërmend, kur s'jel ndërmend, oh, atë vend, as roj, as vdes, po jam pa mend. Qfar pe, liqer? Qfar pe, ka një gjë. Lasgush por Adesi, faleminderit shumë, po ta vini re, nuk thot liqen, po thot liqer, do me dhenë sepse bashkëtingëlloria re, është dridhës e si vala e liqenit. Bile nuk thot lasgush po gradesi, po thot lasgush por Adesi, sepse gra është shumë e fortë dhe re është me embl. Të falenderoj me gjithë zemër që erdhën në studio. Duar Trokitja e Madhe, është për Dimitër Ordockën.